Kur kemi mungesë të hekurit, ne apo fëmijët mundohemi me disa receta kushte shtëpiake, rrepë të kuqe, karot, pastaj moll. A mund të na ndash për lexuesit, shikuesit tonë një recetë në kushte shtëpiake që mund ta përdorim kur kemi mungesë të hekurit? Kjo recetë është tamam e qëlluar, për arsye se rrepa ka sasi të madhe të hekurit dhe ndihmon shumë tek fëmijët, edhe këto karota, edhe portokallet, do më këto. Rrushi thatë ka hekur 3 herë më shumë se sa rrushi që është normal, është boronica, është aronia, janë produktet, do më çdo send që del pi tokës e ka një sasi të hekurit. Kështu që kombinimi i secila për ditë ka pak, do më ndikon që ajo me marrë sasinë e nevojshme të hekurit. Do më laramania ushqimeve që do më ndikon që me pas gjitha materiet e nevojshme. Veçanërisht këto si e përmende ti, ja u rekomandoj edhe femrat të cilët kanë një cikël pak më të gjatë menstrual, zakonisht që ato gjatë atyre ditëve, që mënyrë që atë sasinë e hekurit që hupin përmes gjakut, ta kompenzojnë sado pak me ushqim.